Prej dy ditës, shatërvani në qytetin e Shkodrës është kthyer në një pistë patinazhi për fëmijët. Temperaturat e ulta deri në minus 6 gradë Celsius mëngjesin e kësaj të hënë kanë bërë që uji të ngrihej plotësisht, duke i ndërruar destinacionin e duke e kthyer në një vend argëtimi për më të veçlit. I ftofti ju ka mbyllur shkollat, por ata nuk i ka penguar të dalin e të luajnë mbi pistën që ka krijuar moti i acartë. Në shkollë nuk i shku sepse jeni pushim. Po. Po këtu pse po lunte shatërvani? Është argëtim. E kishe pa ndonjëherë më parë të ngrirë? Jo. Pse ke zgjall të rshasësh? Sa është gjallë pagar. Ndërkohë në shkollë nuk po shkoni, po ftoft, nuk i? Ja. I e gëzum që shkolla ka qëndruar mbyllur këtë ditë? Po. Ka gëzu fakti që i pa shkolla? Po, shumë. Pse? Nuk del fort se është ftoft. Po ndërkohë sot shumë ftoft, po ki dal këtu. Po. Jo vetëm fëmijët, por edhe më të rriturit i ka tërhequr ky ndryshim i pamjes, e përpasoi shumë prej tyre nuk kanë kursyer fotografit apo ndonjë filmim për ta ruetur si kujtim i këtyre ditëve. Prezenca e akullit ka bllokuar edhe tubacionet e ujit, si dhe ka krijuar vështirësi në lëvizjen në qarkun e Shkodrës, i cili ka qenë një ndër më të goditurit e të ftohtit siberian.